Vizita e gjezdisës së kryeministrit Rama në Elbasan nga Kuhapi dhe turin e rilindjes së qyteteve nuk ka kaluar pa kundërpërgjigjen e opozitës. Për numrin 1 të demokratëve të Elbasanit Aurel Blyk Bashi, sjellja sfiduese prej Don Kishotit nuk duhet të jetë karakteristike një kryeministri, të cilit i kërkoi të mos mohojë investimet e paraardhësve, duke cituar si shembull për këtë ndërtimin e tunelit Elbasan-Tiranë. Natyrisht kryeministri ton nuk i mungon fjalë. Nuk mund të thuash se ai nuk di të recitojë. Por ai ka një problem të madh. Ngatron prozën e tij me realitetin. Duhet pyes sot kryeministrin dhe kryetarin e paaftë të tij në Elbasan. A do të rindërtojë stadiumi i qytetit në rast se nuk do të ishte ndërtuar më parë autostrada Elbasan-Tiranë? A do të investoheshin ato para në rrugë nëse nuk do të ishte ndërtuar autostrada? Gjatë gjithë fushatës e quajtëm tunelin e kësaj autostrade si tunelin e Rësirës dhe të Varfërisë. Ndërkohë që tuneli i mashtrimeve të tua Rama do të përfundoj shumë shpejt. Sipas kryedemokratit të Elbasanit Blyk Bashi, vetëm investimi në tunel pa përfshirë dhe rrugën është sa 17 vite të marrë së bashku.